nuk u vaksinua, vdekja e dhimbshme e 4 vjeçares. Një vajzë 4 vjeçare ka ndëruar jetë pas një infeksioni vetëm pak ditë pasi ishte ankuar për dhimbje të kokës dhe të stomakut. Nëna e vogëlueshes tregon se vajza e saj ka qenë shumë mirë me shëndet dhe pasi kishte ngrënë mëngjesin kishte filluar të ankohej për dhimbje të stomakut. Ajo u dërgua me emergjencën e spitalit të fëmijëve, ku pas ekzaminimeve është vërejtur se ka dëmtime në tru. Evi kishte rënë në koma dhe pas disa ditëve kishte vdekur. Sipas testeve të bëra, ajo ishte infektuar nga bakteri që sulmon shtyllën kurrizore dhe trurin, dhe mund të parandalohet vetëm me anë të një vaksine që i jepet foshnjave kundër infeksionit që nga viti 2015, përderisa Evi nuk e kishte marrë një të tillë. Vogëlushja kishte temperaturë të lartë dhe kishte përjetuar sulm. Ajo ishte trajtuar me antibiotik Barna antivirale. Doktorët thanë që dëmtimi që kishte pësuar në tru i kishte shkaktuar gjendjen e komës që zgjati për 4 ditë. Organet e 4 vjeçares janë dhuruar për pacientët që kanë pasur nevojë për transplantim.